Mirë rikthyer sërish në studio, do shkojmë tani sërish me pamje të drejtë për drejta nga Teatri Kombëtar. Aty ndodhet edhe kolegu Elio Laze për të na dhënë më shumë detaje nga i gjithë kjo situatë. Përshëndetje Elio. Mirëmbrëma Neida, siç e the ndodhen dhe ksheshi pranë Teatrit Kombëtar aty ku për 27 muaj ka vijuar qendresa e artistëve dhe shoqërisë civile, por dhe qytetarëve të ndryshme të Tiranës për të mos lejuar prishjen e godinës emblematike të Teatrit Kombëtar dhe për t'i hapur rrugë një teatri të ri me disa kulla siç kanë qenë projektet dhe çfarë është përfolur deri tani. Ajo që po ndodh në mbrëmjen e sotme është që ka një numër të përforcuar të forcave të rendit. Kjo është bashkuar dhe me një informacion që kanë arritur të sigurojnë burime konfidenciale të profesorëve të Aleancës, të cilët kanë informacion që rreth orës 23 të mbrëmjes mund të tentohet të rrethohet zona dhe më pas të procedohet me prishjen e objektit. Ashtu si kundër është dhe një informacion endej pa konfirmuar, por që ja vlen të thuhet që drejtori i Teatrit Kombëtar zoti Ervin Çuli ditën e sotme ka qenë është paraqitur në bashki për të firmosur një dokument ku deklaron se në teatr nuk ka asgjë as rekuizit dhe asgjë për të tërhequr, pra një hap më tej që i hap rrugën prishjes së kësaj godine. Duke marrë të gjitha këto informacione, përfaqësuesit e Aleancës kanë bërë një thirrje që njerëzit bashkohen dhe rezistenca të vijojë për të mos lejuar prishjen e kësaj godine. Gjithashtu mund të themi që dhe kontrolli i lartë i shtetit nëpërmjet një shkresë drejtuar Bashkisë së Tiranës i ka bërë thirrje të mos procedohet me prishjen e objektit e godinës së Teatrit Kombëtar për sa kohë çështja duhet të gjykohet dhe në gjykat kushtetuese pas padive që ka bërë për këtë çështje dhe kreu i shtetit zoti Ilir Meta në cilësinë e presidentit të Republikës. Gjithashtu, për çështjen e teatrit dhe vet Aleanca për mbrojtjen e teatrit, një pjesë e përfaqësuesve të saj kanë bërë padi në gjykatën speciale antikorrupsion në SPAK për shpërdorit detyre dhe korrupsion nga ana e kryetarit Bashkisë Tiranës zoti Erion Velia dhe nën kryetarit zoti Arbian Mazniku. Këto janë azhërimet më të fundit e Neida, kjo është situata, pritet nga moment e moment çdo të ndodh, do të tërhiqet policia, nuk kanë një plan për të ardhur sot. Nuk është betejë politike, është betejë për trashëgimin, është betejë për kulturën, është betejë për të ardhmen e fëmijëve tan, sepse në fund fundit kjo godinë sado e vjetër të jetë, është si puna verës, sa më e vjetër të jetë, aq më e mirë është. Nganjëherë këto verërat e reja janë shumë të thata dhe të krijojnë aciditet shumë të madh në stomak edhe ulçër. Kështu që ta shikojmë trashëgimin ton kulturore si një gjë shumë të mirë. Nuk besoj që italianët apo kryeministri italian do të shkojë mbi Koloseumin që të ndërtojë një Koloseum të ri. Apo do të marrë një firmë, një listë firmash, po themi arkitektësh që thonë të prishim Koloseumin, se do të ndërtojë kryeministri italian një Koloseum. Kështu që kjo është një histori, po të duan le të shkojnë të ndërtojnë një tatër tri, e kanë piramidën, kanë hapësira të tjera publike sa të duan që mund të ndërtojnë. Ky teatër le të vazhdojë të qëndrojë, le të jetë histori, le të jetë ajo që duhet, le të jetë një mundësi për të treguar që lutjet e besimtarëve në Shqipëri kudo që janë, Zoti ju ka pranuar që të bëjë Edi Ramën që të tërhiqet nga gjithë kjo çmenduri e madhe, edhe mendoj që nuk ka absolutisht asnjë arsye për t'u acaruar dhe për t'u agravuar. Më vjen mirë që ky institucion është shprehur, kam shumë respekt dhe e vlerësoj, por po them akoma kjo drejtësia shqiptare në cilë nuk që ka zgjuar nga gjumi për të marrë këtë çështjen e këtij vendimi të Këshillit Bashkiak që u falsifikua, që Këshilli Bashkiak nuk është mbledhur dhe këta kanë thënë është marrë vendimi. Këtë drejtësi nuk po e kuptoj, si nuk po lëviz, si nuk po reagon. Prandaj po them që ka absurditete pafund dhe është gjë shumë e mirë që institucionet shtetërore, ato që qëndrojnë në këmbë, kanë filluar të lëvizin. Unë mendoj që forcat e shumta të policisë janë bërë me kërkesë të politikës për të qenë aty, sepse i ka dëshpëruar jashtëzakonisht shumë tërheqja e aktorëve që thonë që ne nuk kemi firmosur për prishjen e teatrit, por kemi firmosur për një teatër të ri. Dhe në logjikën njerëzore unë
Po ju pyes, nuk po ju pyes ju gazetarëve, po po pyes gjithë kameramanët. Ka ndonjëri nga ju që thotë që s'du kamera 3? Asnjëri. Pra gjithë duan kamera 3. Kështu që edhe aktorët duan një teatr 3. Dhe teatr 3 ka mundësi. Pafund është piramida, që është një godinë e stërmadhe që po themi në shumë gjëra mund të shikohet. Le ta ndërtoj aty teatrin, ka dhe ambiente të tjera, kështu që mendoj që ka qenë thjesht një frik ose një panik për sa i përket tërheqjes që ka ndodhur, imazhit që ka krijuar lëvizja e teatrit në kuptimin e mirë të fjalës, po themi që ka mbajtur një lloj qendrese qytetare që vlen për t'u respektuar, për t'u adhuruar, po dhe për të mësuar nga ne politikanët prej tyre. Faleminderit dhe juve.